Shqipërorko janë pra oficeri i policisë, sepse në 1 orë e 20 minuta ne nuk thamë që familjarët, partnerët e biznesit dhe shokët e Rëmpis Martinajt janë ekzekutuar vrarë në disa atentate, deri tek djali Xhaxhari i tij, i cili bashkë me dy të tjerë u ekzekutuar në autostradë. Pra, jeton Lami, pasi ka rrëfyer për 2 orë të gjithë komunikimet dhe bashkëpunimin me Ervis Martinajn, drejtori i policisë Betis Nano, dhe më pas është shoqëruar në qeli, ka kuptuar që Betis Nano është shkarkuar, a i ka kuptuar që duhet të qepi pojën dhe mos të bashkëpunoj me policin apo me drejtsin, sepse ka vënë re që shteti nuk e do të gjallë Ervis Martinajn. Prokuroria e Kurpinit e kërkon për të zhdukur, Spaku e kërkon si person që i fshihet drejtësisë.